Dy radarët primar të ushtrisë nuk janë ndezur, ndërsa ata sekondar të aeroportit të Rinasit nuk identifikojnë mjetet fluturuese nëse transponderi është i fikur. Një zyrtar i Autoritetit të Aviacionit Civil në Tiranë, që preferoi të mbetet anonim, shpjegoi se dy radarët primar të ushtrisë që identifikojnë çdo mjet fluturues, si civil, ashtu ushtarak apo edhe sportiv, nuk janë të ndezur. Kjo për shkak se prej shumë vitesh këto radarë nuk janë nënshtruar remontit, dhe se mbajtja e tyre ndezur i kushton shumë forcave të armatosur. Pas hyrjes në NATO, hapsirën tonë aerore mbi 3000 metra, si pas Ministrisë së Mbrojtjes, e monitoron qendra e kontrollit aeror të NATO-s që është në Spanjë. Në rastet e cënimit të hapsirës aerore nga avion ushtarak, hapsira jonë, thonë nga ushtria, monitorohet dhe patrullohet nga aviacioni ushtarak italian dhe ai grek. Sa i përket radarëve sekondar që disponohen dhe menaxhohen nga Autoriteti i Aviacionit Civil dhe Alp Kontrolli në Rinas, këto radar nuk identifikojnë mjetet fluturuese nëse transponderi është i fikur nga piloti i avionit. Sipas hetuesve, grupe të caktuara kriminale janë në DNA të këtyre kushteve, ndaj edhe nisin avion të vegjël për në Shqipëri për të kryer transportin e drogës. Vitet e fundit hapësira jonë aerore është cënuar shpesh nga avion të vegjël, të cilët kryejnë transportin e lëndëve narkotike. Për këto nuk është marrë asnjë përgjegjësi, as administrative, as penale nga Autoriteti i Aviacionit Civil dhe Alp Kontrolli, të cilët e kanë për detyrë kontrollin e hapësirës ajrore, apo edhe nga forcat e armëtosura. Burime nga prokuroria i thanë ABC News se do të verifikohet edhe procedura e ndjekur nga këto institucione që kanë për detyrë kontrollin e hapësirës ajrore. Nga ana tjetër mësohet se është kërkuar nga Interforca italiane që të kërkohet nga Komanda e Forcave Aerore Italiane saktësimi i orës së nisjes së avionit nga Bari dhe zbritja në fshatin Gotull të Ishmit në Durrës, ku edhe kanë ngecur.